Alba Ponari konfirmohet si prezantuese e spektaklit të humorit, por cilin do të ketë ajo për krah, Salsano Rapin apo dikë tjetër? Tashmë është konfirmuar se Fjor Alba Ponari do të jetë moderatorja më e re e spektaklit të humorit. Për të dikur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Portokalli. Këtë gjë e ka konfirmuar vetë Fjor Alba, e cila ka treguar se vendi i ri punës së saj e siguroi pas një audicioni. E ftuar në një rubrik në emisionin E Diell, fundjavën që lan pas, ajo u shpreh se nuk e kishte menduar kurrë që një ditë do të ishte prezantuese e këtij spektakli madhështor. Mirpo, a do të provojë Fjor Alba aktrimin në emision siç kanë bërë edhe moderatorët e mëparshme? Gjatë një bisede virtuale me ndjekësit, moderatorja ka treguar se janë besuar disa skeqe, ose më sakt role të vogla, duke qënë se është në hapat e parë. Gjithashtu, ajo ka hequr dyshimet e të gjithve në lidhje me prezantuesit, duke treguar se në moderimin e Portokallis do të jetë vetëm ajo dhe Salsano Rapi.